bashkullin e treguar për entuziasmin tutë e kontrata. Atje ku ndryshën nga salonet e politikës, kemi vendosur t'ju arrëfejmë të fundit në një tjetër mënyrë, ta sillim politikën të rrëfyer nga protagonistët e saj, qofshin në majorancë, në pushtet qendror, vendor, apo në opozitë. Ja çfarë ka ndodhur në javët e kaluara, tek kontrata. Tashmë me një kontrat ku premtimet duhet verifikohen dhe certifikohen. Sigurisht me një firmë dhe vullnet mund të bëhet një copës historie. Pavarësisht se nuk mund të nënshkruaj dot një kontrat midis ti dhe shqiptarëve për përmbushjen e premtimeve, si një ndër emrat më të rëndësishëm të së djathtës shqiptare, gjithsesi kam një trashëgimi të ti. Sali Berisha, sa po ka vendosur kini parasysh. Verba Volant, Skriptamanent, e kemi këtu këtë dokument për ta verifikuar dhe për ta krahasuar më pas edhe me përfaqësuesit e majorancës. Kush ka të drejtë, opozita apo majoranca, do të përmbushin apo jo premtimet? Këta janë protagonistët që kanë nënshkruar tashmë premtimet e tyre tek kontrata. Janë njerëz me pushtet në majorancë apo në opozitë qofshin, dhe raportin më të mirë midis individit dhe pushtetit e ka shpjeguar që nga koha e luminizmit Jean-Jacques Rousseau, nga libri i cilit ne kemi marrë edhe titullin e këtij programi, nga kontrata sociale. Madje ai flet në librin e tij për një lloj tjetër pushteti, edhe më të egër. Dhe më vjen në ndim kjo shprehje e tij e cila mund të lexohet te kontrata sociale. Ruhuni nga pushteti i gojëve, sepse ai është më i rrezikshëm dhe më shfrenuesi. Dhe në fakt, për këtë shprehje më ka ardhur në ndim një nga personazhet e kontratës, notari ynë, ai më sugjeroi sepse kishim një shqetësim të përbashkët, një shqetësim për keq përdorimin e fjalës, se sa shumë flitet në këtë vend dhe sa pak përgjegjësi mbahet. E pikërisht, ne nuk mund t'ja lejojmë vetes një gjë të tillë. Prandaj pushteti i fjalës, siç thon latinët, sepse verba volant e scripta manent, duhet të verifikohet. Dhe në emër të shqiptarëve, këtë e bën notari. E pra, notari ynë do të jetë ai që do të certifikojë. Do të certifikojë në rastin e përfaqësuesve të majorancës nëse ka nisur përmbushje e premtimeve në programin politik. Për përfaqësuesit e opozitës do të verifikojë vërtetësinë e kritikave të bëra prej tyre. Gjithsesi, qëllimi ynë kryesor është të rrëfejmë fillimisht njeriun brenda politikanit dhe më pas politikanin brenda angazhimit politik. E për këtë arsye, në ndim do t'ju vi ky program që për herë të parë në historinë e shqiptarëve i bë një emër, një firmë mbajtjes së një premtimi. Cila është e ftuara e mbrëmjes së sotme? Më në fund një zonjë. Ç'mund të them për të? 2013 ka bërë të pamundurën për ta lënë pa frymë intensitetin e ngjarjeve në jetën private dhe ato publike, dhe ajo është? Të nderuar miq dhe familjar. It's more than just my Albanian daughter. Është më shumë se sa vajza ime shqiptare. Ajo është gjithashtu një shoqe, mike imja. Unë jam shumë krenare për të dhe e dua shumë. Gjithmonë do ta dua. Edhe Shakespeare i e pa të thënë. A nuk e di që jam një grua? Kur mendoj, unë duhet të flas. Jam një grua dhe kur mendoj, unë duhet të flas. Në cilësinë e kryetares së forumit të gruas Televizie Socialiste për Integrim, të nën kryetares së kësaj force politike, të deputetes, e mbi të gjitha, ministre së integrimit, zonjës Klajda Gjosha. Roma. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët zonja Gjosha. Apo, mbrëma, do të avijojmë bisedën aty ku e kam lënë me Klajda. Të bëjmë një marrëveshje të flasim me ti në këtë pjesë të parë. Me emër. Okay. Unë gjitha shumë shpejt shkallët e 2013-ës për intensitetin e ngjarjeve që ju ka ndodhur. Në një kohë shumë të shpejt, ka patur në këtë histori dëshamirës, por dhe skeptik, të cilët pjesa e parë mund t'jenë shprehur bravo për motivimin
kësaj zonje, e cila kthehet nga Anglia për të rinisur karrierën e saj në Shqipëri, por unë kam edhe skeptik, si ka mundësi kaq shpejt Klejda Gjosha në gjithë shkallët e karrierës saj. Është një karrierë që nuk ka ardhur fare rastësisht, Sonila. Ka ardhur ndër vite. Mbas një sakrifice të madhe, jo vetëm time personale, por dhe të prindërve të mi, për të më shkolluar në Shqipëri dhe më pas edhe jashtë vendit, në Angli, aty ku unë kam mbaruar studimet e mia, kam bërë shkollën e mesme, të lartën dhe masterin. Pra kam kaluar shumë vite atje, me të vërtetë e përkushtuar totalisht për të studiuar ato që ka unë kisha ndër, si që ishte politika dhe marrëdhënie ndërkombëtare, që është edhe dega që unë kam mbaruar. Dhe u kurorzua kështu një përvojë e gjatë studimesh. Klejda, në mbrëmjen e sotme, angazhimi juaj politik do t'i nështrohet verifikimit dhe pas shpinës time, është noteri i kontratës zoti Semir Shatku. Do t'jetë shumë i vëmendshëm për të dëgjuar gjithçka që ju do të thoni në pjesën e parë, të dytë dhe të tretë të këtij programi. Por fillimisht do dua t'ju rrëfej. Dhe të rrëfesh Klejda Gjoshën do thotë të ndalesh në ngjarjet më të rëndësishme të jetës së saj, njerëzit më të afërt, takime fatlume, momente të trishta ndoshta, cilat kanë bërë ato që sot quhet Klejda Gjosha. Ndryshe nga programet e tjera, rrëfimi nuk do ta nisë në mënyrë kronologjike, nga fëmijëria juaj, por nga kjo foto. Kur është shkrepur kjo foto? Është shumë vite më parë, mund të them kam qënë rreth vitit parë gjimnaz. Me motrën? Me motrën time, të vogël. Ka qënë të dhoma jo në gjumit. Okej, viti parë gjimnaz nuk më thot ende asgjë, sepse ndoshta do të të ndimoj pak më shumë për momentin, se kur janë shkrepur të foto, edhe tjetra që vjen në vijim. Kjo është dita kër unë po nisësha për në Angli. Pak orë për para nisjes në Angli? Shumë pak orë. Ma dje vetëm gjysëmore para se të dilni, me mbaj mend se ka qenë dhe fotoja e fundit e asaj dite, pas shumë e shumë fotosh me prindrit, me shokët e mi që ishim mbledhur të gjithë në shpi. Atëherë të bëjmë një korrektim, nuk jemi në vitin e parë, jemi në vitin e tretë gjimnaz, në gjimnazin Ismail Qemali. Këtu po. Këtu po. Klejda vendos të studioj në Angli. Si u morë këtë vendim? Është marë totalisht me dëshirën time. Unë studioja anglisht pranë shkollës Skënder Qaqi, ku ne dërgonim letra dhe banim lidhje të ngushta me shumë familje angleze. Dhe njëra për këtyre familjeve, fatmirësisht, ktheu një përgjigje pozitive dhe duke më pyetur nëse kisha dëshirë që unë të shkoja dhe studioja atje. E Klejda ishte vetëm 15 vjeçare? Kam qënë 15 vjeç në atë kohë. Nuk të trëmte larkësia, largimi nga prindrit, nga shokët, nga miqtë që në atë moshë kanë një vlerë të rëndësishme? Të gjitha, po dëshira për studiuar në një nga vendet më zhvilluara të perëndimit, patjetër që ishte edhe më e fortë se sa ajo largësi dhe ajo moshë e vogël që më karakterizonte në atë kohë. Dhe Klejda niset për në Angli. Kush të mungonte më shumë në ditët e para? Të gjithë, por pak më shumë bashkëshorët tim që kam sot, të cilin atë kohë ne kishim vetëm pak vite të lidhur bashkë. Do të mendon të ndryshe mamaja e Klejdës, sepse duke rrëmuar në kujtimet e Klejdës dhe sidomos të mamit të Klejdës, zonjës Merita, që ka qenë një nga bashkëpunëtoret e këtij programi, unë gjeta një kartolinë. Këtë kartolinë dhe mundohesha të imagjinoja Klejdën teksa e shkruante, një kartolinë për 44 vjetorin e lindjes së mami Meritës. Dhe Klejda shkruante, do kisha shumë dëshirë të isha prenteje, por edhe pse larg, të premtoj që do festoj bashkë me ty. E ndjej shumë mungesën tënde, të puthfort, Klejda dhe me një kërkesë poshtë që Elis të lutem për kthe pak faqin tjetër, sepse urimi ishte në anglisht. Thonë që nënat janë udhëhiset emocionale dhe biologjike të vajzave të tyre. Kjo është rasti për të dëshmuar, apo jo? Është e jashtëzakonshme, jo vetëm se është nëna ime, pa tjetër që gjithkush për nënën do fliste fjalët më të mëdhaja që do të dilnin nga shpirti, por është njeriu që më ka ndetur pranë çdo ditë. Mua do më falni se edhe nga natyra jam shumë emocionale, emotive. Por pa tjetër që këto foto që po shoh tani, më kanë kthyer në kohë, në një moshë shumë të vogël,
ku me të vërtet isha plot me emocione, plot me ëndra, edhe me shumë mall, kuptohet, për vendin dhe për njerëzit e mi. Mami ishte larg. Kur nuk e kemi mamin afër, përpiqemi të gjejmë ndromca nga mëmësia tek personat që kemi pranë. Nga një mama shqiptare në një English mom, kush u bë mamaja jote në fakt në Angli? Quhet Jean Marshall. Është pikërisht kjo zonjë që më ftoi që unë të studioja në Mbretërinë e Bashkuar dhe unë jetova me të për rreth 2 vite bashkë me dy djemtë e saj të vegjël në atë kohë. Dhe me të vërtetë e ktheu shtëpinë e saj njësoj si ishte shtëpia ime në Tiranë dhe unë jam ndier shumë komode edhe për këtë faleminderit. Nuk më rezultojnë të vërteta ato që më thua Klejda. Jo. Kam një version, atë original. Clyda first got in touch with me in early January 1996. Clyda për herë të parë më kontaktoi në fillim të janarit të 1996-s. Unë mora një letër ku më kërkoi asistencë nëpërmjet një sponsorizimi që ajo të kishte mundësinë të studionte anglisht pas orarit të mësimit. Ndërmjet një organizate jo fitimprurëse që quhet BAET, Fondi i Edukimit Anglezo-Shqiptar. Duke qenë se Klajda ishte pak më e madhe se fëmijët e mi, dhe unë mendova se do të ishte diçka e bukur që të gjithë të mësonin diçka më shumë për një vend të ri, unë rash dakord që ta ndihmoja atë me mësimet e saj dhe filluam të komunikonim. Fillimisht me anë të letrave dhe kartolinave, dhe më pas me telefonata me një anglisht e paksa gjysmate. Klajda erdhi të jetonte në shtëpinë tonë me dy djemtë e mi, Tom dhe John, në gusht të vitit 2000, për të vazhduar shkollën dhe kolegjin dhe për të përfunduar dy vitet e saj të fundit të gjimnazit. Ajo me njëherë u bë pjesë e familjes tonë dhe filloi të donte dy vëllezërit e saj shumë, por edhe atyre i pëlqeu shumë të kishin një motër më të madhe. Kur ajo erdhi ne kuptuam se anglishtja e saj e folur duhej të përmirësohej shumë, sepse ne nuk dinim asnjë fjalë në shqip. Un kam shumë histori nga muajt e parë të Klajdës në Angli, duke qenë se çdo gjë ishte kaq ndryshe për të. Një nga historitë më për të qeshur ka qenë mbas vitit të parë që Klajda jetoi me ne. Kur motra e saj Elise erdhi na vizitonte. Ishte ditëlindja e 13 e Elisit dhe ne vendosëm të dilnim atë natë dhe përfunduam në një vend me lojra elektronike. Njëra prej cilave ishte të garoje me kuaj dhe të kërceje mbi pengesat që ndodheshin përreth pistës. Klajda dhe Elisi po garonin vërtet kundër njëra tjetrës. Klajda po qeshte aq shumë saqë u rrëzua edhe nga kali. Një gjë që Klajdës i pëlqente shumë ishte të shikonte emisionin Pop Idol anglez, dhe asaj i pëlqente shumë muzika e Gareth Gates dhe Will Young, të cilët ishin dy këngëtar popi në atko. Unë preferoja Will, dhe ajo preferonte Gareth. Dhe çdo të shtunë, ne do të garonin për telefonin që të votonin për të preferuarin tonë. Me qëra fjala, Will fitoi dhe Gareth doli në vend të dytë. Klajda ju bashkua jetës familjare në Angli. Por unë shpesh mirakosesha për orët e shumta që ajo kalonte duke studiuar. Prandaj unë vendosa të gjeja një hobi që asaj do t'i pëlqente me të vërtetë. Një gjë me të cilën e gjithë familja jonë merrej ishte skautizmi, duke qenë se unë jam drejtuese një lëvizje të tillë. Kështu që Klajda u bashkua me grupin e skautave, ku jetonte me ne, dhe për herë të parë provoi të shkonte në kamping. Ne gjithashtu shkuam të mësonim si të kërcenim salsa dhe jive. Ajo gjithashtu ishte gjithmonë e pranishme për të luajtur me djemt dhe t'i ndihmonte me mësimet kur unë isha ngarkuar me punë. Klajda është më shumë se sa vajza ime shqiptare. Ajo është gjithashtu një shoqe, mike imja. Unë jam shumë krenare për të dhe e dua shumë. Gjithmonë do ta dua. Jean, gjithmonë ka qenë aty kur ne ja kemi kërkuar një gjë të tillë. Me anë të telefonit, Jean ju përgjigj kësaj ftese, por në fakt kujtimet janë ato që do të mbajnë ngrohtë gjithmonë. Jean Marshall, English mom. English mom. Thank you. Do të më duhet një karige. Ju lutem një karige. Klajda, do të jetë është një kolash i bukur, ka qenë ideja e Andeta Radit, bashkautore së këtij programi, për të bërë një kolash, le të themi të momenteve më të bukura me Jean Marshall. Klajda, të duk i vërtet i gjithë rrëfimi? Është plotësisht i vërtet. Plotësisht i vërtet edhe me të vërtetë falenderoj shumë, jo vetëm që ka shkruar aq bukur, po
Për mua është mahnitse që është këtu sot edhe... Gjin, të lutem. Gjin, mirë se erdhe në Shqipëri. Gjin, could you believe that little girl... A mund të besojnë atë kohë se ajo vajza e vogël, e brishtë, adoleshente, shpesh, shëndrojtur, do të bëhe ministre? A e besonet? No. No, she was always very determined. Nuk mund ta besoja. Megjithëse ka qenë shumë e vendosur që atëherë, studionte shumë. Gjithnjë donte të bëhej dikush në jetë. Kleida, cili është leksioni më i mirë që ke mësuar prej Jim? Është ndruar në nënën tënde për një periudhë kohë, madje ka përbër dhe urën e adaptimit në një kulturë që ti nuk e njeh. Mësimi më i mirë është të jesh e fortë edhe në momentet më të vështira të tuat. Unë e di që edhe Gjini nuk ka pasur një jetë shumë të thjeshtë dhe ka punuar shumë dhe për të rritur djemët e saj dhe me të vërtet për mua u bë një shembull dhe shikoja me admirim në gjithë ato pjesë dhe ato ditë që ne jetonim bashkë. And could you remember something which was very Gjin, special? A kujtoj një moment të veçantë nga Klajda, sidomos në ditët e para të qëndrimit në Angli, ku dhe përshtatja ka qenë më e vështirë. Klajda kishte vështirësi në shqiptimin e gërmës W. And she couldn't pronounce English. It was ud. Ud? Ud? Wood. Wood. And so she couldn't pronounce it. So after that she began... Pas kësaj, mësoj të fliste rrjedhshëm, gjithsesi, por jo vetëm. Dua të tregoj diçka. Sometimes, okay, I put my nose inside of that. To find po i afrojmë kutisë së kujtimeve. Jam e kujdesshme në shënimet e mia. Klajda was preparing. Me qdi, Klajda po pregatiste disa fushata publicitare. Si pjesë e kurseve të saj të studimit. Perfume for teenagers and sophisticated women. And so Jean helped you a lot. So this is the work of Klajda Gjosha. Kjo është puna e Klajda Gjoshës e cila duhet të pregatiste pra një moment prezentimi të një reklame parfumi për gratë, sofistikuara dhe për adoleshente. Ku vetë përfaqëson të këtë pjesë të dytë. Mirko! Shpar ndodhë! Jim, I like you to show Jim, dua që ta tregosh ti historinë, si vion. Klajda needed to get wet. Po, Klajda duhet të shfaqej i lagur në foto. Ndaj e çuam në park. Aty një mikë jon hipi në një nga stolat e parkut për t'i hedhur ujë me kan, me qëllim që të dukej sikur binte shi. Dhe me çdi ishte ftohtë. Teksa unë shkretja pa fund aparatin. Binte gjithmonë shi, por ditën që duhej nuk ishte shi, kështu që ne u detyruam të improvisonim duke hedhur ujë me kova mbi mua që unë kisha mund të bëre modele për një ditë. Dhe kjo është modelja e parfumit Noah. E përdor më parfumin Noah, Kleda? Jo, nuk e përdor, por kam përdorur shumë në atë kohë. Nuk e di. Mua Jean më ka sjell diçka. Dhe më tha, nëse ajo vajzë nuk e përdor më, duhet ta përdor. Dhurat nga Jean. Noa, parfumi. Për të cilin Klajda Gjosha u bë modele për një ditë, dhe për të cilën Jean, si çdo mama e preokupuar për vajzën e saj që duhet të përmbushte detyrën e kursit, ka hedhur kana me ujë pafund në një ditë të ftohtë. Klajdën e mirë kuptoj sepse për hir të showt do ta duronte të ftohtin, po mundohem të imagjinoj Jeanin. Jean, what advice would you like to give to Klajda? Çfarë këshille do doje të jepje sot Klajdës si një grua në post të rëndësishëm? Just to be yourself. You're a lovely person. Të jetë vetvetja. Klajda je një grua e dashur dhe e mirë. Të lutem mos ndryshoj. Jetë vetvetja. Që e dua shumë dhe e falenderoj shumë për gjithçka ka bërë për mua. Ishin vite shumë të rëndësishme që realisht kam ndikuar shumë te kjo që un jam sot. Respect is a very important thing. Respekti është shumë i rëndësishëm, një thesari vjer. I think that it's very important. Më e rëndësishme when you see joy është të shohësh kënaqësi në sytë atyre që na rrin pranë. Yeah. Pavarësisht suksesit. E qënë dhe mbetesh një mama e dytë për Klajda. Faleminderit Jean Marshall. Dhe është e knesi. Jean naturisht nga kanë ndihmuar dhe familja e Klajdës, do të takojnë sërish në mbrëmje. Jean, faleminderit, do të ndjek programin së bashku me ne. Klajda, këtë po thoja dhe pak më parë.
është bukur kur bësh njëri suksesshëm, njëri me angazhime të rëndësishme publike që dallosh kënaqësi në sytë e njerëzve. Thonë që suksesi sikur I largon pak miqt. Është e vërtetë kjo gjë? Dikur e mendoja që ishte shumë bukur. Kur shikoja njerëz të famshëm, të suksesshëm, njerëz që ti kishe ndjekur me aq shumë admirim, por në të vërtetë për mua është një përgjegjësi e jashtëzakonshme, përgjegjësi me cilën duhet të ndeshem çdo ditë. Dhe me të vërtet që I përkushtohem shumë. Por në gjithë këto orë, të cilat duhet t'ja dedikoj punës time, sepse ajo përgjegjësi nuk është vetëm personale apo e ministrisë që unë drejtoj, është një përgjegjësi mbi çdo shqiptar. Mm-hmm. Pra, e ndjej për çdo që më ka zgjedhur mua për të qenë një përfaqësuese e kësaj ministrie apo dhe deputete, fundit. Megjithatë, në gjithë këto përpjekjet mia për të pasur sukses. Gjithmonë, Sonila, unë e kam përmendur edhe në emisionet e tjera, për mua familja është një nga pjesët më të rëndësishme që ka njeriu. Dhe sikur dhe pak pushim, edhe shumë pak pushim të gjej, gjithmonë ja dedikoj bashkëshortit tim, prindërve të mi, dhe në darkë, sa do I lodhur që jam, vazhdoj ende që të frekuentoj miqtë vjetër, të dal me ta dhe të flas me ta, ndoshta edhe për gjithçka që kam kaluar gjatë ditës. Dhe është e vërtetë, shpreha Marlin Dietrich që unë kam shumë për zemër, miqtë vërtet janë ata që mund t'i telefonosh edhe në 4 të mëngjesit, edhe ta ngren telefonin për ty. Në 4 të mëngjesit mund ta ngren telefonin për ty, por mund të bëjnë edhe një ritual gjumdiellës, si ky që do të ndjekim tani. Okay, should we get some coffee? Sure. I'll be there for you. Do jem? Do t'jem aty për ty. Kur kemi folur dikur, më ka bërë përshtypje që kishim të dyja të njëjtin ritual për para gjumit, që donim pa tjetër që shihnim një seri të Friends, miqve, një ndër serialet më të ndjekur. Çfarë bën një mik për Klajda Gjoshën? Çfarë duhet ketë konsideroj të mik dhe të mbetet në tjilë? Sinceriteti. Është një nga pjesët kyqe të çdo miqësie. Dhe të qënurit aty edhe në momentet vështira, edhe të bukra, për ndonjëherë edhe kot. Edhe kot? Edhe vetëm për të pasur një mik, njeriu ka shumë nevojë në disa momente për të pasur një njeri të dashur. Ndonjëherë që vetëm dëgjon, riheshtur, vjen në mbështetet pak sa të ty, të duron, mbi të gjitha. Dhe historia në fakt është mbushur më shumë me shembuj të besnikërisë së treguar nga qenë, sesa nga miqt. Dhe në fakt e kam mikun më të ngushtë të Klajda Gjoshës. Ka ardhur apo jo? Ka ardhur apo jo? Pupi, hajde Pupi. Ja, ja, ja. Pupi. Pupi, hajde Pupi. Se e pas kam bërë dhe shumë të bukur. Pupi? Pupi? Pupi. Pupi, ne patëm bashkëpunëtor të rëndësishëm cilët na thanë, në rast se nuk pranon të hyjë në studio, Pupi, mjafton të dëgjoj zërin e Klajdës dhe vjen më njëherë. Sonila, ti e di që ky nuk do largohet tani. Pse? Duke ditur që jeti këtu? Duke ditur që jam unë këtu, ky do bëj gjithçka tani që të kthehet prapë këtu. Çfarë thua? Po. Sa vite u bën që bashkëjetoni me Pupin? 6 vjet e gjysmë. Oh, është gjëja më e bukur. Dalja e parë publike për Pupin. Ideja kujt ka qenë për ta patur Klajda? E ke zgjedhur vet? Ma kanë bërë dhurat. Daja im ka pasur 100 të tillë dhe kur bëri I klysh të vetët, njërin prej tyre ma dhuruan mua. Në fakt, misia e njerëzit me kafshët është diçka shumë personale. Thonë që qenë janë miqtë më besnik. Çfarë ndodh në një ditë të lodhur kur e ndjen Pupi gjendjen tënde emocionale? Ndjen çdo gjë.
Ndjen çdo gjë. Edhe në ditën e dashmës nuk e kam. Mos më thuaj që bëj xheloz për Erdianin. Jo, nuk bëhet xheloz për Erdianin sepse e do shumë, por që është një dashuri e veçantë Sonila që unë nuk e shpjegoj dot me fjalë dhe ndonjëherë njerëzit nuk e kuptojnë. Edhe prindërit e mi nuk e kuptojnë. Dashurinë tepër të madhe që un kam për pupin është antistres për mua. Shi jashtëzakonshëm. Ndjen çdo gjë, dhe kur jam e mërzitur, dhe kur jam e gëzuar, dhe nuk largohet nga un asnjë moment për sa kohë. Po si t'ja bëjmë pupi që duhet të largohesh sepse ti e bëre shohën tënd. I kalove minutat e tua të famës, u bëre i njohur, si lashtohet, po tani ne duhet të vazhdojmë misionin. Si t'ja bëjmë pupi? Po këtë veshin e bukur kush e ka ideuar? Kush do na ndihmoj? Ja një nga asistentët e studios, po a do të i pupi? Kleta do ta shoqërojmë ne të dyja. Do ta shoqërojmë. Derisa ta nxjerrim jashtë. Nuk do. Eja Kleta. Është e pamundur. Eja pupi, eja pupi. Ja do ta lëm nga dera. Ani Kleta. Ka njerëz mjaftueshëm që do kujdesen Kleta. Mos ki merak. Ishte kjo dalje e parë publike për pupin, kështu që ne jam mirë kuptojmë emocionet në këtë rast. Unë kisha dëshirë që të ishin sepse siç thash, të rrëfesh Klajdën, do thotë të rrëfesh gjithçka që bën Klajda, zgjedhjet e saj. Njerëzit më të rëndësishëm e në këtë rast edhe qenjet më të rëndësishme. Klajda, unë dua të vijoj me pasionet, edhe pak a shumë ato që të kanë ndikuar në formimin tënd. Librat, lexon shumë, ke lexuar shumë. Kam lexuar shumë. Në këtë moment Sonila është e pamundur. Sepse koha ime është gjatë gjithë ditës e dedikuar punës. Të thash edhe ato pak momente të lira që unë kam më duhet të dedikoj familjes time dhe është e pamundur që t'i përkushtohem librave. Por dikur kam lexuar shumë. Çfarë letërsie? Kam thënë edhe në emisionin tuaj që ka qenë pikërisht një libër i cili më ka bërë mua të ndjek këtë rrugë ku jam sot. Dhe është pikërisht diplomacia e Kissinger. Libri. Diplomacia e Kissinger, i cilin kur e kam lexuar, është jashtëzakonisht i vështirë për të kuptuar. Impenjativ. Voluminoz, kam qenë në klasë të 7, por mbas atij libri kam thënë unë do të vazhdoj për diplomaci, do t'i futem rrugës politikës dhe unë ja ku jam sot dhe është pikërisht ky libri që ka udhëruar të shumë të tjerë. Kissinger ka përbërë frymëzim për politika të tëra, ngjarje njerëz lider. Mirë po, në qofse nga pikpamja profesionale, mund të themi që ky libër ka diktuar zgjedhjen e Klajdës në jetë, unë di një tjetër libër. Ashtu siç kërkoje nëpërmjet leximit të ndriçoje mendjen, ishte një tjetër dritë që vinte për te Humnerës. Në fakt është një libër i cili ka diktuar shumë në gjendjen tënde emocionale. Është libri Drita Çomo, dritë që vjen nga Humnera. Drita Çomo, një vajzë 23 vjeçare e cila ndahet nga jeta shumë shpejt, siç thot Ismail Kadere, i madhi Ismail Kadere që ka bërë dhe parathënien e librit, viktimë e dy përbindshave, diktaturës dhe sëmundjes pashërueshme. Një libër brenda me emocione, një ngjarje trisht, por që çuditërisht përbënte librin e preferuar të Klajdës. Madje edhe kur mami Merita thosh, kujdes Klajda, nuk është libër për moshën tënde, është i ngarkuar emocionalisht. Pse kjo zgjedhje? Na u kërkua në vitin e parë të shkruani mbi një libër që ne kishim lexuar dhe që na kishte bërë përshtypje dhe do të krijonim një hartim mbi të, madje. Dhe në gjithë koleksionin e librave, në atë kohë unë të libër në fakt ma kishë ndëruar, dhe e marë, e lexoj, futem aq thellë brenda librit, sa shkruaj një hartim me gjithë shpirt, e lexoj të para klasës, dhe madje gjithë klasa është quar dhe ka duar të rokitur. Është një libër që me të vërtet fute shumë thellë brenda gjithë dhimbjes, por edhe pasionit dhe asaj drite që shikonte në atë kohë personazhi i librit, edhe pse me shumë vuajtjesh. Do unë me të vërtet u futa shumë thellë brenda librit dhe nxora pjesën time më të mirë të shkruarit, sepse një nga pasionet e mia, Sonila, ka qenë të shkruaja, pavarësisht se tashmë nuk shkruaj më. Të braktisësh nga pak. Është shumë e vërtet, shumë njerëz dëshmojnë se si librat i kanë ndryshuar jetën. Dhe gjithë librit, cilin unë kam lexuar me një frym,
Nga përshtypje në fund të ti, një vjersh, vjersha të dollojt Shqipë, unë do të përzjetë të më strofën e fundit. Fjallë të bukura, sa hipokrit, njerëzit edhe vetes i flasin bukur. Njësoj në dashuri, në politik, të gjitha i mbështjelin me luster. Është një strofë e pak kohë, në të cilën dikur e lexoje si një moshatare e dritës. Këtu ka një referencë për politikën, ku ti sot bën pjesë, Clyde. Si u ti përgjigjeshe dritës për këtë strofë? Do t'i përgjigjesha që jeta shpesher na qonë për disa dyer që ne e kemi dhe shumë të vështirë për t'i kuptuar dhe shumë të vështirë dhe për t'i përballur. E me gjitha të, me shumë punë, por dhe duke marrë shprejen dhe atë këshill që unë sot mora nga Gjini, që gjithmonë t'jesh vetë vetja, tem që suksesi është për para dhe është i përballushëm. Teksa prej dritës shyra në të tjera labirinthe dhe tunele që më ndryqoj pak nga pak kjo grua e rallë, por një pyetje më erdhi natyrshëm, Clyde, ka mbetur në një vend i bekuar në politiku, gruaja mund t'ia lejojë vetes të mbetet grua, e të mos transformohet. Perceptimi masiv është që mekanizmi dhe dhëmzat e këtij mekanizmi politik janë shumë të ashpra, vështirë të mbetesh vetvetja. Është shumë e vërtetë, Sonila. Ka një vështirësi të jashtëzakonshme, sepse vetë politika është e fortë, është burrërore në vetë vete. Kërkon agresivitet shpeshherë, kërkon forcë të madhe për të përballuar shumë sfida, edhe përplasje. Me gjitha të, unë them që një grua kur është vetë vetja e bën edhe më mirë politikën. Clyde, më thej që ketë pasion poezin dhe nuk shkruan më. Nuk të ngacmon, ndoshta në një mbrëmje të gjatë pa gjumë, të hedhësh një varg. Vetëm në momente. Apo muzat e frymëzimit tashmë e kanë konsumuar vetë vetën. Vetëm në momente shumë të veçanta dhe sidomos në ditë gëzimi, siç janë ditëlindjet apo festat familjare, gjithmonë shkruaj. Shkruaj si dhe ja dedikoj njerëzve të mi. Si kë këtu për shembull? Të duaj shumë se syt më janë vërbuar, sepse ku do që shkoj, të shoh vetëm ty. E një këtë shkrim? E një. E kujtë është? E imi. Dhe teksa ne shohim vjeshën në ekran, unë kam letrën originale. Mos pyet kush, mos pyet. Mos pyet. 23 tetor 2003. Të duaj shumë sa të duaj të gjithin për vete. Dhe bëjmë xheloze për çdo gjë që të rrethon, për çdo gjë që ti prek, për çdo gjë që shikon. Të duaj shumë sa kur të vdes në dorë duat më lënë për jashtë, që kur të vish të më shohësh, të ke mundësi të prek, të ndjej, të ledatoj. Me këtë më Clyde. Kush është kifat lumë? Me bashkëshortin tim, që sa po jemi martuar. Kjo është letra originale, 23 tetor. Do i ka lënë pa titull këtë poezi. Pse pa titull? Asnjëherë nuk i vë titull. Ku ke qenë në 23 tetor 2003? Kam qënë në Angli. Dhe si të ka ardhur frymëzimi për këtë poezi, apo nuk i mbajnë mend momentet e frymëzimit? Nuk i mbajnë mend, Sonila, me thënë drejtën, por që dihet që do ketë qënë në një nga ato momente ku unë kam pasur shumë mal. Shumë mal, sepse, Clyde, gjysmën e mendjes e kishte tek mësimet, gjysmën tjetër e kishte tek një djalë, që quhet Ardiani, një histori dashurie 15 vjeçare, e cila u kurorzua këtë vit, në formën më të bukur. Dhe Clyde, me gjithë Ardianin, me nduan të bënin ftesat, madje një ftesje drejtuan edhe prindërve respektiv. Ne shohim 15 vite lumturi, 15 vite miqësi, na bashkojmë së bashku në një ditë të shënuar për të kurorzuar një dashuri, një histori plot ndjenjë, buzëqeshje, lot largësi. Kemi kënaqësinë të ndaj me ju në një natë plot magji. Dhe po të lexoni poshtë, Merita dhe Theodora Gjosha janë prindrit e Clyde-s. Një ftesë që u bë edhe prindërve të tu. Leda, pse 31 gusht data e martesës? Nga se u kushtëzua? U kushtëzua nga punët e shumëta që unë kisha. U kushtëzua nga fushata, e cila zgjati shumë. Ra kjo fushata u pam? Pase nuk përfundoi vetëm në 23 qershor, por është diçka që për ne vazhdonë, se unira edhe në muajt më pas, dhe mua më duhej pa kohë për të organizuar dasmën. Dhe në ditët e fushatës e kisha të pa mundur të bëja, dhe prandaj mendova datën 31,
e cila përkoi shumë mirë dhe me ardhjen e motrës time nga Holanda, sepse dhe ajo kishte vështirësitë me punën e saj atje. Pra ke qenë lodhur, mua më kujtohet sepse ne organizonim happy hour, një takim në kohën e lirë me Klajda Gjoshën, për para dasmës dhe e kemi organizuar këtë takim pikërisht në vendin ku është bërë dasma jote. Energji të shtëruara, po kishte mbetur vetëm pak që Klajda Gjoshës ne t'i ofronim festën e biçarisë në variantin tonë dhe më pas miket në variantin e tyre. Le ta shijojmë pak. Që të pyes për Erdianin. Në fakt, ky është vetëm preludi i kurorëzimit të një historie 15 vjeçare dashurie, të cilën motra e Klajdës Elis do ta rrëfente kësisoj. Të nderuar miq dhe familjar, unë qëndroj sot këtu përpara jush me një mision tepër të vështirë. Dhe njëkohësisht tepër të veçantë për mua. Qëndroj këtu përpara jush për të kurorëzuar një miqësi, për të kurorëzuar një lidhje, për të kurorëzuar një dashuri midis dy prej njerëzve më të dashur për mua. Dikur ishim vetëm 15 vjeç. Ishte fillimi i vitit shkollor 1998, kur Klajda dhe Erdiani, pa pasur dieni për njëri tjetrin, do të fillonin vitin e parë gjimnaz pranë shkollës Ismail Qemali. Tre javë pas fillimit të shkollës, në klasë u shfaq Erdiani. E ku e dinte Erdiani se në klasën e re që po shkonte, do të gjente aty një vajzë me të cilën do të kalonte çdo 5 minutë dhe nuk do t'i ndajë më. Kështu nisi historia e tyre. Por ditët në bankat e asaj shkolle mbaruan shpejt. Dhe papritur, ata e gjetën veten 2000 kilometra larg njëri tjetrit. Klajda, ky është Erdiani. A ideali imët, i vogël, me gjinset të bardha dhe kambalit të verdha, që tire i dashuri, që tire në dashuri që në muaj në partë të gjimnazit. Erdian, kjo është Klajda, ose nona, apo topi, si do të pëlqen ty që ta quash. Është ajo vajza pak të kanjose, e urt, po edhe në qikok fort. Të nderuar miq, familjar dhe tëftuar, në këtë moment, unë dua t'i ftoj. Nëse keni diçka për të thënë, përpara kurorëzimit në martesë të këtij çifti të mrekullueshëm, ju lutem të flisni tani ose të heshtni përgjithmonë. Po, kam unë. Theodorai Gjosha, babai i Klajdës Gjoshës për herë të parë së bashku në një studio televizion. Babi ra që të flasësh, u kurorëzuan gjërat. Nuk jemi në kohë për ta ndërprerë. Atë desha me thonë. Unë nuk jam në kohë për të ndërryrë, po desha ta bekonja këtë dasëm, ashtu si që kemi bekuar në prindrit e Klajdës dhe prindrit e Erdianit. Por unë desha të regonja një histori, se si një baba merë vesh dëshurin e vajzës vetë, për një periudhë 15 vjeçare. A, pse, keni mësuar shumë herët që Klajda me ndonë të gjithë? Po, po. E kujtoje se i e kështë hedhë. Nuk ja hedhë do të babaj. Paha njerë. Klajda vazhdojnë dhe studimet në Londër dhe ishte në Shqipëri. Një dit, u dhëtoj për në Londër dhe si zakonisht me mërë mua në telefon dhe më thotë, babi, arrita shumë mirë, më s'ki me hakë. U dhëtimi shkoj shumë mirë. Për që unë përshkoj në fakultet. Nuk kaloj shumë ko, disa minuta dhe mua më vjen një mesaj
në telefonin tim. Lexoj mesazhin dhe mesazhi nuk ishte drejtuar babait, por ishte drejtuar dikujt tjetër. Pamarsisht se nuk shkruajse, po mesazhi kuptohej që nuk ishte për baban e Glajt. Të kujtohet ç'ishte shkruar? Nuk më kuptohet se është. Po e mban më mirë si e ndjen atë moment. E mban më mirë si shumë po mesazhi ishte në telefonin tim dhe unë e ruajta për disa kohë, por ndrimet e telefonit e kështu dhe e humbi mesazhi. Çfarë ndodhi? Sapo e be? Sapo e pash, më merr Merita në telefon. Raqi tha, të ka dërguar një mesazh goza, por të lutem merr gozën në telefon, sepse ajo është shumë e shqetësuar, tha. I thashu, s'kaje, thashu, se e marrun. Edhe unë i shkrujta një mesazh. Klajta i them, mesazhin e ke dërguar në adresë të gabuar. Telefonin tim e ke bërë pis. Lësho adresën dhe qo e ke adresa e vetë. Kjo është baba. Aty, unë e dinja dhe më përpara historinë, por aty kuptova që Klajta dhe Ardiani ishin përfundimisht ishin dashuruar. Po ku e kishe mendjen, moj vajzë? E kisha humbur në ato momente. Kur të erdi mesazh i babit, çfarë mendove? Isha shumë e friksuar. Gjithmonë, në fakt, kam qenë e friksuar si çdo vajzë para babait, sepse me mamën janë gjërat pak më të thjeshta. Mund të diskutosh më shumë, je më e hapur. Kuptohet që me babain janë pak më të ngurta marrëdhëniet. Pavarësisht se mesazhi i tij tregoi shumë. Tregoi faktin që ai e kishte pranuar plotësisht lidhjen time dhe pavarësisht se isha ndjerë keq për momentin që ja kisha dërguar babit, isha liruar që më në fund kjo lidhje u bekua heshtur razim edhe nga vet babi. Dhe ju babat nuk e dini se sa e rëndësishme është për ne vajzat kjo gjë, sepse nuk e di si ndodh me Klajdën, po ndoshta edhe ky gabim shpjegon shpeshherë një lloj perceptimi që vajzat tek bashorti kërkojnë nga pak babain e tyre. Edhe ka pak babi rashi tek Ardiani apo jo? Ngjajnë shumë. Janë shumë të kundërt në disa gjëra, por në disa pika ngjajnë shumë. Dhe shpeshherë kur shoh ngjashmërinë them që është shumë e vërtetë ajo që thatë ju, që vajzat kërkojnë që tek partneri i tyre të kenë diçka që ngjason me babain. E si do mos kur babaj, ditë e jetë e mikë e mirë. Babi Klajdës, ju mërë mali për atë Klajdën e vogël, që e kishit shumë pranë, pavarësisht edhe larkësis, por gjithsesi brenda kontrollit tuaj, tash më është bërë një grua, e zonja, është martuar, është ministre. Sigurisht, unë edhe në fjallin që mbajta në dasëm, kujtova me shumë nostalgji dhe me shumë mal vitet me cilën vitet e vegjelisë të vajzave të mia, pushimet, shëtitjet që kam bërë me to për dore, ato rritën shpejt, sepse ju vajzave rritën i shpejt. Rritemi. U larguar nga unë, por shumë e rëndësishme është që ne të gjitha pushimet, të gjitha gjërat i kemi bërë së bashku. Ka ndryshuar raporti shumë? Raportit nuk ka ndryshuar, sepse u bën 10 vjet që ne u mësua me largësinë e të dyja vajzave, por këto shpesh kthehen ke pushimet. Dhe atëherë mblidhet e gjithë familja? Dhe gjithë familja mblidhet dhe kalon ditë shumë të bukur. A sa foto e bukur është kjo? Unë që kur e përgatiste grupi punës kontratës, sepse në vetvete ju ndajnë vetëm vitet në thelb, Klajda ka mbetur vajza e babi Rashit. Kur e shet darkave në televizion Klajdën, qoftë edhe në foltorën e parlamentit, shpeshherë edhe në akuzë, si që ndodhë rëndom në politikën shqiptare. Çfarë ndjen, ose çfarë të vjen të thuash, ta marrësh telefonin dhe t'i japësh një këshill? Zakonisht nuk bizetojmë fare për ato që ndodhin në politikë. Pamësit se kjo vajzë është e re tash në politikë dhe nuk ka shumë vite, por ne zakonisht nuk bizetojmë. Ne bizetojmë prapë për gjërat tona, për marrëdhëniet tona, gjërat e bukura që kemi së bashku, për motrën, për
Këto janë gjërat tona kryesore. Kur do na bën një djalë kjo vajzë tani? Shpresojmë. E morëm vesh zëvendës ministre, ministre i arriti kur do na bën një djalë? Po, këtu ka një kontratë. Unë dua vajzë. Po do vajzë. Ai ka një ndaj. Një familje që do djalë jam. E ky ka qenë një nga problemet tona. Që kur filluan të që lindi goca parë e dytë, unë kisha dëshirën e djalit dhe kjo ishte. E me gjitha të rëndësishme... E me gjitha dhe unë jam shumë i lumtur që kam dy vajza shumë të... E rëndësishme është që familja kam betur paqe shëndetshme, pavarësisht gjithave. Beraqi, jam e lumtur që kisha për herë të parë ekskluzivisht Klede Gjoshën dhe Tjati në të njëtën studio. Faleminderit. Urime dhe komplimente për vajzën. Lajta Gjosha dhe të Beraqi Gjosha. Gjim. Kajte, prisje që babi mund të pranon të të dinte publikisht. Nuk ka qenë lehtë për ta bindur. Do ta pranoj, nuk ka qenë lehtë. Nuk prisja asgjë nga këto që kam përjetuar në këto momente, që kur jam ulur këtu Sonila dhe të falenderoj dhe për emocionin. Shumë të madh. Qëllimi im nuk është të synoj të hy në jetën private të gjithë secilit, por ka diçka kur kemi përballë politikan, të mësuar në një sferë të egër, të mbarsur me akuza, me një fjalor të rënd, shpeshherë harojmë që jeni njerëz si gjithë të tjerët dhe janë marrëdhëniet njerëzore ato që diktojnë në radhë parë për ditëshmërinë tuaj dhe më pas angazhimet politike. Dhe vlera e familjes është diçka që duam ta tregojmë edhe nëpërmjet këtyre programeve si ndër më të rëndësishme për të na bërë, për të mbetur njerëz. Mirë Klajt, Igu dhe babi. Kam më thua? Jo, mbaruam. Mbaruam. Megjithëse mua më mbetet gjithmonë në mendje Klajda që ka lënë Anglinë dhe ka ardhur për të nisur një karrierë në Shqipëri. Qoftë në një moment nuk e di racionale, por fshir pak edhe nga mërzia, trishtimi që mund të t'japi edhe një situatë vështirë. Je penduar ndonjëherë që e kthyer? A ke thënë do të kishte qenë më mirë të kisha qëndruar në Angli? Ka momente. Ka momente që janë shumë të vështira dhe gjithmonë mendoj që mos ndoshta do të ishte më mirë. Megjithatë, Sonila, në çdo ditë të punës time, kuptoj që gjëja më e mirë që kam bërë është që jam kthyer, sepse në fund fundit sot kam mundësinë të kontriboj për vendin tim. Dhe me të gjitha mundësitë, me gjithë përgjegjshmërinë që më karakterizon, me gjithë hapësirën e punës që ne bëjmë çdo ditë, është çdo ditë e më shumë unë mundohem të vëj një gur në atë sukses, jo vetëm tim personal, por edhe të vendit tim. Dhe them që ky është një mesazh ndoshta që shkon edhe më tej. Që do të jo vetëm tek unë personalisht, por një mesazh për shumë e shumë student shqiptar të cilët jetojnë dhe studiojnë jashtë vendit. Unë vetëm para një jave në Bruksel, në takimin tim të radhës në Bruksel, kam takuar një grup të rinjsh që studionin atje. Dhe mund t'ju them që ishin shumë të përmalluar dhe dëshironin me gjithë shpirt që të ktheheshin në Shqipëri. Dhe me thënë drejton, unë mbusha plot me emocion dhe si kur t'ishte mundësia që t'i ftoja të gjithë të vinin këtu, këtë do t'a bëja dhe ndoshta është shumë mirë që më dha sot mundësia që t'a japë këtë mesazh për gjithë ata që mund t'a shohin. Shumë mirë, është një kategori së cilë e ju. Me shëmbullin tuaj dhe duhet të ballafaqoni, të qëndroni për ballë dhe të shpjegoni pse e vlen të kthehesh në Shqipëri, dhe pse integrimi në Thelb nuk është gjë tjetër vetëm mundësi për të ndërtuar jetë aty ku shanset ofrohen. Një nga këta të rinj, të cilët jetojnë, punojnë jashtë vendit dhe që është një kategori ndaj së cilës ju keni patur të ndjeshmëri të veçantë, unë kam në mbrëmjen e sotme për të bërë një përballje me ju. Elis. Elis. Jo. Do t'u lëmë këtu. Urdhëroni zonja Klajda Gjosha, Elis për ty. Nuk është e drejtë, Sonila. Ju lutem zonja Gjosha, respektoni kanonet e programit. Zonja Gjosha, unë jam një re që kam jetuar dhe po momentalisht punoj jashtë në Amsterdam. Dhe së largu ndjek zhvillimet në vendin tim. Por Holanda është një vend që është ende tepër skeptik për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Si do ta bindni ju atë? E gjithë puna që është bërë deri tani, progresi që ka treguar Shqipëria është një pikë shumë e fortë për të bindur të gjithë vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm Hollandën, e cila dihet që nuk është se skeptike. Ato janë strikt
nga rregullat e tyre dhe kuptohet që kërkojnë standarde në mënyrë që ta lejojnë Shqipërinë për të vazhduar edhe më tej në procesin e Bashkimit Evropian. Dhe i gjithë progresi që është arritur, e gjithë puna që është bërë, raportimet e fundit tregojnë qartë që Shqipëria meriton marri statusin e vendit kandidat, por kuptohet që ky është vetëm një hap, sepse ne kemi ende shumë punë për të bërë dhe jemi të vetëdijshëm që duhet të punojmë shumë në shumë fusha kryesore dhe aq më tepër në dy pikë kyçe siç janë krimi organizuar dhe korrupsioni. Përveç kësaj, duhet të punuar shumë dhe për imazhin e Shqipërisë në botë. Dhe të gjitha vizitat tona të fundit tregojnë më së miri angazhimin e gjithë qeverisë shqiptare për të treguar jo vetëm këtë figurë të re të qeverisë shqiptare, por vizionin, programin që ne kemi për të ardhmen dhe vendosmërinë tonë për të vazhduar për të ecur drejt rrugës integrimit, sepse ne mendojmë që integrimi evropian, i gjithë procesi i integrimit shërben për të transformuar shoqërinë shqiptare dhe për të arritur pikërisht ato standarde që këto vende kyçe kërkojnë drejt Shqipërisë. Ju keni studiuar jashtë vetë dhe jeni kthyer këtu duke pasur një karrierë tepër të suksesshme. Pse duhet të kthehen të gjithë studentët shqiptarë që janë ende nëpër botë dhe studiojnë atje? A ja vlen? Karriera ime nuk ka qenë gjithmonë e suksesshme. Është sot, por në vitet e para kam pasur shumë vështirësi, madje kam pasur edhe një pushim nga puna. Para disa vitesh. Por kjo është jeta e përditshme me cilën përballet çdo shqiptar. Dhe ne të gjithë ëndërrojmë sot për një Shqipëri europiane, për një Shqipëri të integruar në Europë. Dhe vetmja mënyrë për ta bërë këtë, më besoni, është gjithë energjia pozitive që rinia shqiptare mund t'i japë këtij procesi. Ju bëvë çfarë? Elis Gjosha, motra e Klajda Gjoshës. Elis, ullu pak. Elis jeton aktualisht dhe punon në Amsterdam, unë të reguaj butë, se unë të kisha ministre në integrimit për balë, do të kisha hyrë me pyetje më të rënda, po i letësoj dorën. Elis, je motra e vogël e Klajdës, na u bodhe kjo motër ministre. Si të duket? Çfarë do të jesh motra e një ministre? Nuk e kam provuar. Për mua s'ka asnjë ndryshim. Të bien telefonat tani pak më shumë? Pak më shumë. Bien. Aq më tepër nëse Klajda ka ndonjë shfaqje në televizor dhe përqet. Po për mua në marrëdhënien tonë nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Unë jemi të dyja gjithmonë e marrim njëra tjetrën telefon nëse kemi një problem, një siklet, një gëzim, është personi i parë që mund të marrim telefon. Politika nuk hyn shumë në marrëdhënien që kemi ne të dyja. Për fat mirë. Klajda në kulloj sot. Ministre, me ka që lotë sa ke derdhur në statusin të të marim se zbon, po ka mundësi që nga hapën dhe negociata. Okay. Elis, edhe unë kam një motor, më të madhe. Nuk jeton në Shqipëri, jeton në Gjermani. Rezerta ende nuk është bindur që duhet kthehesh në këtë vend, por kontribuon për këtë vend atje ku ndodhet. Dhe di se ç'është dashuria në largësi. E them gjithmonë që motra është një copës fëmijërie që kur nuk humbet. Ne kemi një foto tuajën, të cilën ne kisha shumë për zemër që ta shfaqe dhe të shfaqe tashmë në LED, sepse në fund të fundit kur nuk na kuptojnë të tjerët, gjithmonë është një motër aty që na kupton, apo jo Klajda? Është gjithmonë aty. Është gjithmonë dhe mund të them që unë edhe vitet më të bukura të mia është kur ne kemi jetuar bashk në Angli, pasi unë e mora dhe Elisin që studion të atje. Dhe aty, me të vërtet që unë ndjeva si në shtëpi. Njësoj si në Shqipëri. Dhe është një njeriu me cilën ndaj çdo gjë. Dhe më mungon shumë dhe jam shumë e lumtur Sonira që ka ardhur sot është nuk e shumë rëndë. Dy bileta avioni ishte kënaqësia më e madhe për ti haxhuar për Klajda Gjoshën, Gjin Marshall dhe Elis Gjosha, dy gratë të rëndësishme në jetën e saj. Elis, të falenderoj, nuk e di që pas ka patur hollandez ka ishte mirë që të kanë dhe leje për të ardhur, por
Në këtë rast ia vleti për motrën një sakrificë e vogël për t'i bërë këtë surprizë. Ndërkohë në këtë pjesë parë të programit nderuar teleshikues, në fund fundit Kleda Gjosha ishte përballë vetvete, sepse një ndër drejtat që një grua i ka themelore është jetë vetvetja, pas pak do të jetë përballë shqiptarëve. Na ndihni. Elis. Faleminderit.